Të dashur miq të aventurave tona, ne arritëm të realizojmë shumë emisione prej fillimit të sezonit të kaluar prej shtatorit të deri më sot. Unë u bëra Kleopatra, Melisa një shtrik e vogël por shumë e bukur, e Olsi, vampiri simpatik. Anisa, faleminderit shumë, i dëshiroj mirë se ardhje në zyrën e Presidentit 4 të Republikës së Kosovës. I'm gonna show you guys how I make a mask. My name is Zona and I'm 60 years old. I'm with Lube and Leka. Së bashku me Anisën jemi tek shkolla Dituria, kur së bashku do të shohim se çfarë kanë përgatitur për ne. Një ditë e bukur pranvere, një ditë ideale për të bërë një piknik në parkun e qytetit të Prishtinës. Desha me ju thënë që keni një energji shumë pozitive.